Më mirë me të ngel peng, a me rap i shmanë? Se jam dhe pak si e uja dhe me zire e plasë Shqipën. Më pak lukë. Si ishte kjo pyetje më mirë me të ngel peng? Ama për filmoj, sa ja për filmi. Jo, jo, më mirë me të ngel peng. Se më amen, më se ne kujtosh. Më rap i shmanit. Më mirë rrezikojmë se sa ngelim peng pastaj. Peng është më tunduse, sepse edhe po ta marrësh letërsinë botërore, letërsia më e bukur botërore janë dashuritë e peng që s'janë realizuara. Dashuritë e realizuara është letërsia më e bukur botërore. Ato të realizonet nuk kanë një gjumë të madhe. Me që të ato që janë të realizuar, ata më shumë ndingja. Realizimi është në shumë drejtime, se është komplekse kjo fjalla e ndjenjës, por është pakën të partë në një komponent dhe se u shu kureshtja. Me rap i shmani. Po më një me rap i shmani, se pengu nga le gjithë jetën aty dhe se. Me rap i shmani, po për shmani me zbulon që ka mërënsin e ti edhe e mblef pasaj në fund fare. Edhe për muzikë, për Jo, jo, nuk mërzite, se e di që s'ka asë gjemë më mbrapa. U që qa, mua më gjete, je... Kishman që e bera, diqë në kjo se bera diqka. Kjo se e bera. Pas e se bera s'njerë. A, varë nga rastje, nuk zhjetë. Një opinion. Për qa? Ti që dhe të operoja? Pe, nuk e di si shpuna më së me. Më mirë nge si pengë. Më dore si toja? Po. Ta provosh? Pa ja, pishpon, pashpon këtë njëllin pishpon. Haj. Mus më ka vete asgja peng, jam në regu. Ja! Peng dhe pishpon është njëjtë e fjallë atë. Me të njëllë peng që të provove, a mira pishpon që të provove. Peng nuk du të minë. Peng nuk duhet. Të dyja. As njëra, as tjetra si janë të mira. As pengu, as pishmani. Zdo maja, as pengu, as pishmani. Do gjeja një zgjidhje të mesme. Më varet për qarë do ishte pengu ose pishmani. Dhe do gjeja një... Se as pishmani zdo e doja, as pengu zdo e doja. Do zgjidhja një rrug të mesme. Do më hëmë duke pa arsyet e kësaj, do mundojshat të gjeja një rrugë të mesme. I kemi të dyja njësoj, asë jemi bërë pishmen, asë mi kemi një ngellu të. Po jo? Ka më në bjerë në qapë në një një të.